japim sot sezonin turistik veror në Durrës me këtë koncert artistik me këngëtar të mirënjohur shqiptar, po kështu dhe DJ-i të ndryshëm do të luajnë muzikë kombëtare dhe ndërkombëtare për të gjithë qytetarët, por dhe turistët që kanë zgjedhur të vizitojnë qytetin e Durrësit këtë ditë. Java e turizmit vazhdon me një kalendar të larmishëm dhe të pasur me aktivitete të shumta. Fillojmë me promovimin e shtigjeve natyrore, me open door activities, që janë aktivitete sportive për gjatë shëtitore së re në plajën e Durrësit, po kështu vazhdojmë me maratonën e vrapit, me nëzësit e shkolla në tjeqare dhe shkolla të mesën në qytetin e Durrësit, vazhdojmë me shfaqit të ndryshme teatrale, e kështu me rallë do tjetë një sezon turistik mjafti pasur, nda juftojmë të gjithë që të vini dhe të shijoni potencialit turistike që qyteti Durrësit ka, që njëhet jo vetëm për turizmin bregjetar, për turizmin kulturor, për turizmin e aventurës. Juftojmë të gjithë që të vini dhe të shijoni qytetin e Durrësit me të gjitha çka ai ofron. Jo, edhe ti. Si si ti?